Shtetet e Bashkuara nuk kanë ndryshuar as pak pozicion dhe qëndrim ndaj Sali Berishës, që është shpallur non grata. Përplasjet në Partinë Demokratike për çështjen e drejtimit të grupit parlamentar, shëbati shohin si çështje të brendshme të demokratëve. Nuk është roli i ambasadës që të zgjedh se kush udhëheq partitë politike në Shqipëri. Gjithashtu, nuk e kemi ndryshuar pozicionin ton në lidhje me individ të shpallur non grata në Shqipëri dhe nxisim të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Një reagim lidhur me deklaratat e Gazmend Bardhit se është konsultuar me SBA dhe BE për avokatin e popullit, pati edhe delegacioni i Bashkimit Europian. Për Report TV, zyra e BE në Tiranë nënvizon se nuk ka zhvilluar bisedime me asnjë aktor politik në opozit për çështjen e avokatit të popullit, por mbështet plotësisht të gjitha përpjekjet për finalizimin e këtij procesi. Delegacioni i BE-s nuk ka diskutuar me antar të opozitës për çështjen e papërfunduar të zgjedhjes së avokatit të popullit nga parlamenti. Delegacioni i BE-s mbështet plotësisht çdo përpjekje të ndërmarrë për finalizimin e zgjedhjes së avokatit të popullit, një tjetër hap i rëndësishëm për Shqipërinë në procesin e antarësimit në BE.